Thot Allahu madhëruar në vazhdim të ajeteve të surës Al-Kahf, duke na treguar me tej rreth historisë së djemve, thot: idh yatanaza'un bainahum amrahum, atëherë njerëzit filluan të debatojnë në lidhje me çështjen e tyre. Faqalu banu alehim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim. Disa prej tyre thanë: ndërtoni tek hyrja shpellës një mur, një pengesë, se Zoti i tyre di më mirë çështjen e tyre. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. Ndërsa ata të cilët fituan në debat thanë: ne do ndërtojmë mbi ta një xhami, një faltore. Thonë komentues të Kuranit se në këtë pjesë të ajetit bëhet fjalë për momentin kur djemt pasi u mësua historia e tyre për njerëzve dhe pasi u arrit qëllimi i Allahut mëdhëruar në lidhje me këtë ngjarje që të argumentohet me të vërtetësia ringjalljes, atëherë ata vdiqen dhe kështu njerëzit filluan të debatojnë me njëri tjetrin se çfarë të bëjnë në lidhje me ta. Nga kjo pjesë e historisë së djemve përfitohen 3 dobi. E para prej tyre, rregulli i kësaj bote është që çdo kush mbi faqen e tokës ka për ta shijuar vdekjen, qoftë ai i mirë apo i keq, dhe kjo për faktin se njeriu ka ardhur në këtë botë për një qëllim të caktuar të Allahut mëdhëruar dhe që është për të vënë në provë që të shihet puna e tij dhe kur mbaroj pastaj afati të largohet për të përgatitur pastaj për botën e llogarisë dhe për të ringjallur dhe për të kthyer tek Allahu mëdhëruar që të marrë secili prej tyre shpërblimin e tij. E dyta, sipas ligjeve të profetëve, kush vdes varroset dhe largohet fizikisht nga bota e të gjallëve dhe apo izolohet prej tyre dhe prandaj në lidhje me djemt të propozua që të ndërtohet tek hyrja shpellës një mur që të shërbejë ai vend si varr për ta. Dhe kjo, sipas ligjeve të profetëve, është edhe ndërim për të vdekurin që të mos përbuzet kur të tretet trupi i tij dhe gjithashtu mësim për të gjallët që të lidhen zemrat vetëm me Zotin e botave dhe me askën tjetër. E treta, ndalohet ndërtimi i xhamive apo i faltoreve të njerëzve mbi varreza, sepse Allahu mëdhëruar e cilëson këtë vendim, e cilëson si mendimi i atyre që fituan në debat. Dhe në debate jo gjithmonë fiton e vërteta, sidomos nëse bëhet fjalë për të bërë palë në debat ata të cilët kanë pushtet, sepse ata kur bën palë e debatit fitojnë me forcën e pushtetit dhe jo me forcën e argumentit. Dhe kështu mendohet ke ndodhur edhe në këtë ngjarje, sepse ata që hodhën mendimin për të ndërtuar një të tillë mbi shpellën e djemve, thonë komentues të Kuranit, ishin paria e vendit dhe drejtuesit e tyre. Dhe thot profeti sallallahu alaihi wasallam në lidhje me këtë zakon të keq, thot: i mallkoft Allahu hebrejt dhe të krishterët, të cilët kur vdiqën profetët e tyre apo të mirët, njerëzit e mirë prej tyre, ndërtuan mbi varret e tyre xhami dhe kështu promovuan shirkun.